Po na shëtit pak? Po, hajde. Qa po do me bo? Qa Që, Cilat janë Shikus të terapia që i nderuar bëni? që shia vitet nga. 00 lapere. Na bojmë prej asë në zhë sa i përket estetikës. 00. Estetikës. Estetikës. Na e rregullojmë. Shia vitet nga, se pështet për zide. Trupin, e rregullojna mendjen, e rregullojna lëkurën, krejt. 00. Klinika juaj a është e, filiale një klinike në Turqi? E vërtet. Po largoj e pak atë dal. E një klinikës në Që që ka këshira tjetër? Qëre, qëre. A, la pere, kurvori i keq. Që që ka prek me bar? E ka pështet për zide. Sa veta punoni këtu? Që po nga që ka vit. Ke qika. Kreqika. Okej. Ke qika, a? IV terapi. Na e përdorim IV terapi. Qa është kjo? Vërtet është. IV terapia është Qëre, qëre. ë, E pështeti për zide, shikus të nderuar. që merret nëpërmes venës. Okej. Çka është benefitet e saj, mes kësaj edhe medikamenteve orale, sepse kjo injektohet direkt në gjak, edhe funksioni i saj është shumë më i shpejtë se sa hapave orale Që që më thonë shtin merren. vitamina përmes. Shtin vitamina në gjak. Dhe kisha në interesuar. Që po, që po ngat me dy durt në gjak që ka zhue. Me e ke pas një natë lodhshme në diskotekë. E ka pështet, a? Edhe ke dehidratu trupin me Okej. alkohol. Okej. Vjen këtu të na dhe na ta pastrojmë. Ah, ja, si më thonë me të kthjell më shpejt. Kthjell më shpejt e vërtet. Okej. Pa, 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 kishe pidijën e.